Çfarë ka me nëno? Çfarë ka nëna? Do dali nëna, hajde nëno, hajde, do dalish, hajde. O nëno! O nëno! Hajde! Hec! Hec! Hec, dile, ha! Hec, dil! Të pes një, hajde. Të Dil. pes një herë për para të mos i ndam para. E mirë nëno, mirë, mirë, Të hec, pes. mirë, ik. Mos e mbyll këta. Jo, jo, nuk e mbyll, po ha, pa merak, ik, në rregull. Ha. Do dalësh, dil. S'të mban njeri me zor. Ha. Dil atje te lokali sa herë që del. Dil aty. Dil me huqet e tua, dil. Em ta ka të ske tani, em del. Qa të bëj unë? S'ti kam fajte. Do dalin ena. Të dalin. Kush po jam ban pishën? Më falni shqipe për këtë, po kam një shqetësim me gjyshen time. Është pësuar që del te një lokal këtu afër, ulet e rri aty shtrihet. Edhe po mos vajti atje, qan. Bërtet, tashi është turp të shkoj të rri atje, po siç bërtet kjo, po mos vajti atje, alurin shtëpia, prandaj e unë s'kam ndonjë faj. Le të vinë djemt, ta marrin, ta mbajnë. Unë qa me ba? I kam bërë të gjitha, po ja bëj akoma, po mos doli, em ta ka s'ka, em do të dali. Unë s'jam baj pishën, le të dali. Qa t'i bëjmë tepër? O shqipe, shikoni, më ka zënë halli keq fare me këtë gjyshen time, shko si ikën. Do të dali çdo ditë te një lokal që është këtu afër. Te një lokal këtu afër. Del atje për arsye se ju kërkon lek. Është e fiksuar keq pas lekëve. Më vjen keq që po e ndaj këtë sot me ju. Po më duhet ta ndaj sepse nesër pas nesër kur dali dikush të bëj një video, do dali unë i keq nesër do më shajnë mua. Prandaj po e bëj vet dhe po e u tregoj gjendjen time. Kjo del. Po mos doli atje, qan, mërzitet, pëlcet. Pëlcet po mos doli atje. Unë e mbyll derën nga ndonjëherë që mos dali, po e merr e shkund derën keq fare. A kupton? Shife tani. Qa me i bëu? Shife çfarë bën? Shife. Em ta ka s'ka em del. Shife. Zot na ruj. Si ka mundësi që nuk e marrin përsipër bet ta marrin ta mbajnë ata të asajt, se unë u mërzita. Çfarë t'i bëj me unë? Unë jam djalë i ri, s'kam çaj bëj, s'kam çaj me i bëj. Shikoje. Mirë. Ika unë. Ja, qiva tamën. Oh, ja. Palta ju mua, ja. Mirë, mirë. Shko. Pa i kalamamën në fëmijë vockël ai, është fëmijë ai. Shiko, edhe kem ka dhe bën sikur shko dhe i ka dhe këtë të keqe që për të ecur ecën, ama e bën këshuja, aktrimin vet. A kuptoni? Më ka zënë halli, më ka zënë belaja. Ka dhe këtë të keqe që kur del atje edhe bën si gjynafqare, edhe del, edhe më shanë më ofendon mua, më flet, më mban nëpër gojë mua, a kuptoni? E pra.